Filloj në emën të Atit, të Birit, të Shpirtit të Shenjt. Amen. Zoti i qoftë me ju. Vëllezër e motra, në këtë ditë të madhe që Krishti e lën veten sakramentin e Elterit, në sakramentin e Euharistisë, e na në këtë mramje e falenderojmë Zotin për këtë dhuratë të paqëmushme. Një mënyrë të posaçme për me marrë na denjësisht atë në zemrat tona, duhet që së pari të kujtojmë mëkatet tona e të pendohemi për to. Përfehem hyu të gjithë pushtetshëm dhe juve të vëllezër e motra, se kam katnuar shumë me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajin tim, për fajin tim, për matë madhen fajin tim. Prandaj po i porositem slumës Mari, gjithmonë virgjin, gjithë engjëve, shenjtërve dhe juve të vëllezër e motra, që të luteni për mua Zotit hyu tonë. Hyve gjithë pushtetshëm pas më shirë për ne, na i falët më katët tona, e na përcjellët një jetën e pasosur. Is Deo. Oh,
dhe lutemi. O hyrë të bashkuar në këtë darkë të jetë shajtë, në të cilën i një lindur i biri jëtë para se të shtroj e vdekjes, ja dhëroj kishës për të gjithë shekuit, flinë e re dhe gostinë e dashurisë vetë, vaj për lutemi që prej misterit ka është të lartë, të nxerrim plotësinë e dashurisë dhe të jetës, në për Zotin tonë Jezu Krishtin, birin tënë që me ty jeton e mbretron, në bashkim me shpirtin shajt hy për gjithë shekuit shekuive. Amen. Ulpër. Leximi i librit të daljes. Zoti i tha Mojsiut e Aronit të dhemën e Egjiptit, ky muj do tjetë për ju fillimi i mujve, mbaj pari ndër mujt e vitit. Flisni me tërbashësinë e bijve të Izraelit e thonë ju, të 10 ditë të këti mujt, le ta marë së cili për shpi, 100 për familjen e vetë. Por që se numri antarve është maj vogël, se do të mund të mjaftonte për ta ngrenë qenjin, le ta marë të afermin e vetë, që është ma afer shpis ti, si pas numrit të frymve që mjafton për ta ngrenë qingjin. Qingjin le të jetë i patmet, mashkull i një viti. Mund të merrni qingj ose edhe, ruajni derit 14 ditë të këti mujt, në muzk le ta flijoj e tër bashkësia e bijve të Izraelit, le të marrin prej gjakut ti, dhe t'i lynë dy shtalkat e balzinave të dyrve të shpive, në cilat do të hanë qingjin. Mishin e pjekur në zjarë, le të hanë atë natë me të pambrume dhe me barishtet të hidhura, dhe hajni kështu, me i të ngjeshura, me të mbathur në kombë dhe shkop në dorë, hajni me shpejti, sepse janë pashtë e Zotit. Atë natë do të kaloj në për dhemën e Egjiptit dhe do të avrasë çdo të par lindur në dhemën e Egjiptit, që nga njeriu e deri në bakti dhe do të ndëshkoj gjitha hynit e Egjiptit, unë Zoti. Gjaku do t'ju shërbej për shenj në cilën shtepi jeni, unë do t'a shoj gjakun dhe do t'ju kaloj. Kështu, ndër ju nuk do t'ket farosje. Kur unë do t'i sullëm dhe të Egjiptit, kjeni këtë ditë për kujtim dhe kremtojeni fest në ndërë të Zotit brez pas brezi me sjelje fetare të përhershme. Kja fjala e Zotit. Kthesa e psalmit, kel kyt o Zot është dhurat e shëlbimit. E shëlbimit. Si djot e shpërblej Zotit për gjithat mira që mi ka dhonë? Do të ngre gotën e shëlbimit, e me ndërim do të thras emnin e Zotit. Kel kujet, o Zot, është dhurat e shëlbimit, e qmushme është para Zotit, vdekja e shejtërve të ti. O Zot, unë jam shërptorit, shërptorit dhe i biri shërptore sate, ti i këpute hekurat e mi. Kel kujet, o Zot, është dhurat e shëlbimit, ty do të akushtoj i fli në lavdit, me ndërim do të thras emnin e Zotit, do t'i krye kushtet e mija bërë Zotit në pranin e mbarë popullit të ti. El kujet o Zot, ardhurat e shëlbimit. Lexim për letrës së parë të Shenpalit, apostull drejtu e Korintasve, vlazen, atë mësim që i mora prej Zotit, atë edhe juve u amësova, do me thonë se Zoti Jezus, atë natë që po trahtohej, mori buken, u falendëru, e theu, e tha, ky është korpi im, për ju, bënë e ketë në përkujtimin tim. Po ashtu, pas ju kryo darka, mori edhe kelkun, e tha, ky kelk është beslidhja e re, në gjakun tim, bëni ketë gjithë saher që të pini, dhe për, në përkujtimin tim. Për të vërtet, kur do të hani ketë buk, e të pini këtë kelk, lajmëroni vdekjen e Zotit deri ai që të vi. Kjo fjala e Zotit. Falerojmë hyun. Lavdi Te, O Krist, me një lavdi.
po ju jap një urdhër të ri, thot Zoti, duen në njëni tjetërin, si kurse unë ju desha juve. Zoti qoft me ju. Leximi i Ungjillit çaj si pas gjonit. Lumi qoft ju, o Zot. Ishte para festës së Pashkëve, Jezusi duke ditur se i erdhi koha të kaloj prej kësaj bote tek Ati, pasi i deshi të vetet, ata që ishin në bot, i deshi deri në pikën e fundit. Dhe gjatë darkës, pasi djalli ja kishte moshë mendën Judës, birit të Simon Iskariotit, ta tratoi, Jezusi që e dinte se Ati i la gjithçka në dorë, se erdhi prej hyut dhe se tek hyut po kthente, u ngrit nga darka, hoqi petkun e sipërm, mori një peshqir dhe u ngjesh. Qiti ujë në legen dhe filloi t'u alaj këmbët të nxënësve dhe t'u afshi me peshqir me të cilin ishte ngjeshur. Arriti kështu të Simon Pietri, a i tha Zotri, ti, mi lash këmbët, që po bëj onë i përgjegjë Jezusi, ti tani nuk e kupton, do t'a kuptosh ma vonë. Pietri i përgjegjë, nuk do të mi lash këmbët kurrë për këtë jetë. Nëse nuk do t'i laj, tha Jezusi, nuk do t'kesh pjesë me mua. Simon Pietri i përgjegjë, atë Zotri jo vetëm këmbët e mia, por edhe duart edhe kryt. Jezusi i tha, kush është i larë, nuk duhet të laj tjetër përveç këmbët, dhe është krejtësisht i pastër. Edhe ju jeni të pastër, por jo të gjithë. Prej se e dinte se kush do të trahtoj, këndej edhe tha, nuk jeni të gjithë të pastër. Pasi u alau këmbët, mori petku në sipërm të vetin, u ul prap në tryz dhe u tha, a kuptoni çka ju bëra? Ju me quni mësus e Zotri, mirë thoni sepse unë jam. Nëse pra unë, Zotria dhe mësusi, ju lava këmbët, duhet që edhe ju t'i lanë këmbët të njëri tjetrit. Ju dhash shembull që si kur se ju bëra unë juve, të bëni edhe ju. Fjala e Zotit, lavdi që ty o Krisht. Kërti të Jezu Krishti. Vllazën e motra në këtë mramje, si kur se është edhe liturgjia që na jep mundësin për me kuptu edhe ma tepër, ma thellë, ma në detale. E kjo është e natë në cilën Krishti themelon meshën e shajt, Eukaristinë e shajt, me shtarin, për gjithashtu edhe urdhën e ri që thotë du në njëni tjetrin si kur se unë u kam dashtë ju. Por kjo është njëjtën kohë, është një prej netve ma me shajt e se të gjitha për poplin e Izraelit, e të kujtu se që është në kohën e Mojsiu, si kur se e ledzume në ledzimin e parë, se si Mojsiu u jep urdhën poplit se qka duhet të baj për kalimin e tëne, njëherë kalimi i engjullit në shkus, pashtu e ma vonë dhe kalimi e tëne prej tokë së robnume në tokën e premtume, e këta janë edhe premtime që Zoti ja ka bënë Mojsiut për popullin e tij. Një herën që i ka me kenë popull i shejt ose i shejtnum, se Zoti ka me kenë me ta. Dë, se Zoti ka për ta çliru këtë popull. Premtimi i tretë është shëlbimi i këtij popullit. E premtimi i katërt është që do t'i japin lavd Zotit, se këta kanë me kenë popli i Zotit, e Zoti ka për të kenë Zoti i tyre.
E thënë, edhe në këtë mramje, që quajnë, Seder Pesach, me thënë, darka e pashkë për Shqip, por Seder vjen mate për rregulloria, edhe në rituali vetë e vjen prej hebreishtës. Në këtë mramje të kanë këta katër kelshajt ose katër kupa, mushun me se fjala kelk, ju dini se vjen prej fjalës qelq, e ka një gjamë, një enë e çmushme, gjamit, që me thanë. E në atë kohë s'kanë pas gjamë, por kanë pas ma tepër gjana që janë kanë from clay, gjana që janë bame prej dheut, kupa të nërëshme, si kurse edhe i dimë si mas historisë. E gjithë se cila kupë që ja kanë e mushën me venë, atër u deshte mas disa ritualeve, kangve, psalmeve, gjitha këto që u deshte për me i knu, atër u pite këllëshajti i parë, i dyti, i treti, e ndarkën e mramë, si kurse ndi gjume, Krishti i pinë të tre këllëshajtet, për të katrin e pinë kalvarë. E për atë në është të kujtojt, se fillë mas darkës, atë e Krishti që atë shkon me apostët në kopshtin e Getsemanit, si kurse është edhe në vitrajën e kishës, e atë lutet, e thëtë, o atë banë që këj kelkë, kelku i katër, dhe banë që këj kelkë kaloi prej mejet, po prapë, po banë vullnesa e jote, jo vullnesa jeme, e të menu munimet e tia për djeset gjakë. Është shumë interesant se për para se të japin sakramenin ose themelojnë sakramenin në shenjt e të japin për plotësimin e këtëne ritualeve, e gjanëve simbolike që kanë kujtu në gjarin që është në kohën e Mojsiut 1200 vjetë para Krishtit dhe dhe sot janë 3200 vjetë e që i bajnë prep popli Izraeli që e kremëtën këtë mramje dhe gjithë se cili thë qka banë këtë natë dalume prej netve tjera. Ate fëmiu maj vogli, maj riu, ate otë me dalë atë me të regu se si Mojsiu, Zoti në përmjetë Mojsiu e ka pështu popli në Izraeli të tëre edhe recitojnë krejtë në gjarën se si ka novë. Me thanë që Zoti është gjithëpon me ta. E një gjënë si kur se thëtë Mojsiu që këtë ceremoni duhet me përsritë, me i bëndë paharushme për jetën të ujë. Të shkjo ceremoni nuk ka ma ceremoni, me Krishtin gjithë se cila përplëtsohet. E shumë interesant si kur se ndigjume në Egjipt, nërsa popli ishte Allah pa dalë për Egjiptit, Zoti i jep Mojsiu urdhën se qka duhet me bëndë, si duhet me prej qingjin, atërën me gjaku në qingjit, të pafaj me lygjës e cilën për vazë të deres, ose harku të deres. Atër engjulli në shkus dhe ta ka përcente, e vetë fjala Pesach ose Pashk, me me thonë kalimi, e dhe me thonë fjala Pashk, kalimi i engjulli në shkus. Por me gjitha të, a shumë interesant se ai qenë që ja kenë për poplën e Izraelit për atë rast vetëm, ai qenë me se nëna bëhat real në Krishtin e lomë. A i gjaku e ati qingjë që ka pështu poplin e Izraelit prej natë në gjarje, me kalu engjulli në shku, se mësë me kënë në shku, ashtë Krishti i lumë që në shkohet vetë, ma vonë, si kur se e di, me munimet e tia, e me gjaku në ti që na falin mëkatet tona, e na bahemi ripërtrihemi në Krishtin. Shifet pra se gjdo gjahë, 1200 vjetë, para se ka arë Krishti, ashtë përsrit kjo histori si një ritual, si një ngjarje përkujtimore deri në realitetin ose përplotësimin e saj në darkën e mrame kur Krishti të gjitha këto ceremoni i këthen në realitet, si kur se dhe thot një vend, unë kam arthët jo për me shkatru ritualet që kanë egzistu në testamentin e vjetër, për më lanë për sosmeni në të në, me ingritë e me ban sakramen, me i shëjtnu me fjalë tira, nuk kam ma kujtim, për ashtë realitet. E këta janë gjana që vlazën e motra në këtë mramina e kujtojmë, ashtë urni i meshtaris, kur Krishti, si kur se endizhjome që thëtë banje këten për kujtimin tim, ashtë ajë urdhën i ti. Në atë moment, në atë urdhën,
ashtu dhe shugërimi i apostive që hynë prifni në Krishtit. E që ka banë Krishtin darkën e mrame, si kur se ishte zakon me matësa, që kanë matësa është një bukë e pamrume, kanë buka e fukarave gjithmonë, se mërëver se fukarat kanë pas kohë që me pritë dhe që të frëhet buka e mugatu, për e kanë hangë njështo si, si kanë do pa dhe pita bread, si kur se janë o dhe tesh, buke pa mrume. Për e kanë buka e mate për e dvorfënve. E Krishti si kur se i vorfën që ka ardhë në, në botë dhe një vend në është të kujto që i thëtë biri njeri o s'ka ku me mua një gurë për me mua kryte vetë, me thënë që jo vetën që ka në vërfni, e ka linë në vërfni, ka jetu në vërfni edhe ka vdekë në vërfni. Deri në pa petë kanë trupi, imagjinoje se jo vetëm i poshnu me rrahun e grimit captu në prej mizërve, por edhe në fundit të me thanë krejt pasunia ati a kanë dashnia ati për ne. Ata ka dashta e gjithmonë që me thadru në menet në zemrat tona. E për atër si në darkën e mrame, deri atër kanë marrë matësa, kanë marrë të diptitin dhe që jë thonë ta bitter herbs, atë me kujtu historin e keqe të në kohën e Egjiptit, e Krishtet e si kur se ishte në traditët, e merë buken, edhe e danë e thëtë, merëni e hani, kjo nuk ka ma matësa, për ashtë korpi jemë. Merëni e të merë njajtën gjahë dhe këllëshajtën, nuk ka një prej atë në premtimeve të Zotit të Mojsiut për poplën e Izraelit, për kjo ashtë realiteti. Kjo është përplëcimit të gjitha të në premtimeve. Merni e pini, kjo është gjaku jem. E gjitha këto janë për shërim tonë, që është shëlbimi pra. Shërimi e shëlbimi janë njajta rëndës. Që dhe me thanë Zotë, jo vetën që në ka liru ne prej mëkatit, e në ka dhanë mundësin që mu shëjtnu me praninë e ti njëtën tonë, për në fundit edhe në shërën prej mëkateve tona, prej smundjeve tona. E gjitha këto që na me një praninë e Zotit, me njoftë ata si kur se Zot, si kur se aj në një si popull të tijin. Aja është lavdia që japim pra Zotit, lavdi ty o Krisht mbreti, lavdi sam shume. Një edhe me thanë, një është kuptimi i saj. Shumë interesant se në në gjilë, Shëngjoni nuk e përmenë atë institucionin e faristis, por përmen ma te për lamunit e kamve. Ashtë si kur sa kanë tradit gjithborn, kur u toshin njëzit e vishin në shtëpi, si kur se mësafir, e dhe gjaja parë që i bashin, e u lashin kam të me kanë pastor, me kanë, si me thanë, kanë pas në si me thanë, në karpeta, që ka të qanë pas atë ashtrum në tokë, që mos me në tokën, e që me kënë pasër të gachëm, se dhe mësë kërën kënë afer kohës për me ushqy. Po mi, po gjithë por, në ta kush i kanë la kam, nuk a kënë në kohën e Krishtë, e kënë shëptorët. Por edhe nërë shëptorë, a kënë një edhe maj ullë se shëptorë tjerë që ka la kam. Dhe thënë edhe ta kanë pas ata ranks different njani prej tjetërit. Imaginoj, të shkrishti e për ullë vetin, dhe e në fundfunit, jo vetën si shqiptore, për dhe maj ullë se shqiptore, e o lanë kamët, edhe që shkon të shënpjetri, si ku se një gjume, e shënpjetri e refuzani, thotë, jo, si mi mila të i kamët, se shënpjetri e njifte se kush ishte Krishti, e njifte se ishte Mesia. E thotë, si mund me të pranu ty që mi mila kamët e mija, e thotë, në qësë nuk ti la i kamët, e të smush me kënë pjesë e jemja. Ate e thotë, jo vetë në kam, për kam të dur, të kry, të krejt trupin për atë punë. Për në lëvë mësë o Zotë që i mund da kur prej të jetë. Edhe ashtu, pra, si kur se edhe më thirë një thotë mësus edhe mesi, një ashtu dhe jam e Zotëni, por onë si kur se mësus e Zotënia ju, jam të javla ju kam, dhe shti një të duhet me banë dhe ju. Gjësë cili prej josh, për njani tjetën e për njerës tjerë, me kenë shëptor të shëptorve të bive e të bijeve të nalë të zëtë. Në këtë me është të shajtë vlazën e motër, këa ceremoni, që me thanë të ceremoni në të nërënshme, mas meshët, si kur se të pëjbajmë dhe atë, që i thojnë të repository ose veni pushimit i Euharistisë të shajtë, atërën, si kur se dini, nësër është ula e kryqit,
ashtu edhe atëherë është adhurimi i drunës së krysit, nuk ka shugërim, ashtu si në formën e mishit, por nuk ka shugërim të korpit të Krishtit. Atëherë duhet me shugëru ma tepër, si do kjoft, janë dhe të shtunën e malë. Të shtunën, jesi e dini, gjatë ditës nuk ka mish, është e vetëmja ditë në kretë vitin që s'ka mish. Por të gjitha këto fillojnë me sonë, këa tri diqit e tri duham, që na forcojnë i hiren e na sigurojnë dashninë e Krishtit, shdo njani për nesh, të e papra atë dashninë të Krishtit të interesu për me la, qka edhe, ta luhnin e kamve tona, gjanë më thonë matë ullë që mund me kenë, aja shenj i mkateve tona që Zoti na i falë në përmjet kësaj dhurate që e len vetin sakramen. Nuk thotë Krishti merni e hani se kjo është një mënyrë simbolike e trupi jem, për thotë merni e hani kjo është korpi jem, a trupi jem. Njajtë në gjanë, nuk thotë së përvenës, është një gjanë simbolike, për është realiteti, thotë, merni e pini, kjo është gjaku jem. Kjo është pra natën në cilë na falenderojmë Zotin, kjo është mesha e meshave. Dhe është vetë një meshë, vlazën e motra, e është e vetë një prift. Një meshë është darka amrame. Dhe është, qka dhe më thana, ja, dhe është, që i thu, tona ta meshë që i qohën botë, cila mesh është marë ansishme, cila është sikur se me marë një dritë, ose me përnë shumë drita, kura dilin, pishak dilin, që e me i bashku ta në dritët atje, aja marën pahin dritës atje, a qka vetëm në ta shkrihen dritën e dilit, gjdo gjanë, gjdo dritë. Njështë të gjdo mesh shkrihet në meshën ose në darkën e mrame. Gjdo prifni shkrihet në fjalë të Krishti, që thëtë merë një hani, kjo është korpi jem, merë një pini, kjo është gjaku jem. Gjdo njani prej nesh në vërtetin, që e marë Krishtin në sakramenin e lterit, gjatë meshës e shajtë, vërtetin bashkomi me apostoj, gjithmonë me atë prani të Krishtit që e dim se jemi në darkën e mrame ose në darkën e ti të amshume. Krishti e ka themelu këta për shëlbimin tonë. Na duhet për me kenë gjithmonë falerum se pa te, ta mërmenja se nuk ishim mujtë për me kenë as me njoftë, se kusha Zoti as që për me shiju pranin e të natit Zotë në jetën tonë. Por a i ka bat mundën pra gjithdo njanin për e vneshë të dhanë të gjithë se cilin dhurat që mundet njeriu për me pas në jetën e vetë për shëlbimin e vetë, të dhanë edhe jetën e vetë për ne e ashtu kjoftë. Eshtë baj lutje gjithë personave që i kemi caktu për me la kamt, i lutëm urnoni e vini këto rrëth elterit. Oh, you're there.
Jesus Christ.
Vlazën e motre që flija ime dhe juja dalë përqyshme para hiutate gjithë pushtetëshëm. Zotë e prano flinë për i durve tua, aja dalë për lavë dhe lëmëturi të emrit të ti, si dhe për dobi të onet marë kishës ti të shajtë. Për e pëllutëm i o Zotë që të marën pjesë si duhet në këto mistere, sepse sa herë që kremtohet për kujtimi i kësaj flije, kërët vepra shëllbimit tonë, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti qoft me ju. Me shpirtin tënd. I lartësojmë zemrat. I kemi tek Zoti. Të falënderojmë Zotin hyjnë tonë. Ashtë punë dhe lejë drejtë. Për një men ashtë punë dhe drejtë, ashtë dhe tyre jona dhe borim shpëtimit, falerojmë gjithë bonë, gjithë konë ty, o Zotë, ati shajtë, hyjë gjithë pushtetëshëm dhe jam shushëm në për Krishtin Zotin tonë. Ai, prifti i vërtet dhe jam shuar, duke themeluar trajtën e përheshme të flis, i pari të kushtuat ty si fli për shpëtimin ton, dhe neve na urdhëroi ta kushtojmë në përkujtimin e ti. Trupi i ti i flijuar për ne, kur e marrëm në kungim, na përtrin në fuqi, dhe gjaku i ti i derdhën për ne, kur e pim, na pastron prej të gjitha mëkateve. Dhe prandaj bashkë me engjë dhe krye engjëj, me frone dhe zotërus dhe me të gjitha rallë në ushtrisë qëllore, po këndojmë himni në lavdi sate duke thënë papushim. Ty, Ate, të dhimbshëm përvojtërisht dhe përzemërsisht, po lutemi në për Jezu Krishtin, birin tënd e Zotin ton,
që të i pëlqesh, të i bekosh këto dorata, këto të fala, këto flitë, shajtat, papërlyra, që po të i kushtoj më së parit për kishën tënde të shajtë katolike, maja në paqë, ruaje dhe bashkoje në marë botën, bashkë me shëptorin tënd, papën tonë, Franciskun, me i peshqin tonë, Timoteun, dhe me gjithë besimtarët e vërtet që ndjekin besimin katolik të trashëguar prej apostujve. Le të bjene me ndo Zot për besimtarët e tu dhe besimtarët e tua. Le të bjene me ndo edhe për të gjithë të pranishmit fenë dhe për kushtin e cilve e njehti vetë, për ata po ta kushtojmë edhe ata vetë po ta kushtojmë këtë fli lavdit, për vete dhe për të gjithë të vetët, që të fitojnë faljen e mëkateve, sigurinë e jetës dhe shëlbimin, e po të drejtojnë lutjet e vetë aty, o hyj jam shuar i gjallë dhe i vërtet. Të bashkuar me marë kishën, po kremtojmë ditën të jetë të shajtë, dhe të cilën Zotë ju në Jezu Krishti u flejua për ne, po ashtu po përkujtojmë me nërim së pare të lumen Marijë gjithmonë virgjën, në anën e të njajtit hyj dhe Zotit tonë Jezu Krishtit, po edhe Shën Jozefin fatin e saj, shajtit apostoj e martir, Pietrin, Palin, Andreun dhe të gjithë shajtit e tu, në sajt të meritave dhe lutjeve të tyre, bëj o Zot të gëzojmë gjithmonë ndihmën dhe mbrojtjen tënde. Pranojmë mirësi për lutemi o Zot flinë në nështrimi tonë, që për ta kushtojmë ne dhe marë familia jote, ditën në të cilën Zotë ju Jezu Krishti, u dha nxënësve të vetë pushtetin të kremtojnë misterin e korpit të gjakut të ti, për cili ditët tona në paqen tënde, na shpëto prej dënimit të pasosur dhe na prano në numrin e të zgjedhurve të tu. Po të lutemi o hyrë shenjtroje me bekimin tënë këtë fli, pranoje si fli shpëtim pruse dhe të përkryrë, që të bëhet për ne korpi e gjaku, forti dashtun, dashtur birit tënë, Jezu Krishtit, Zotit tonë. Natën para mundimeve, për shpëtimin tonë dhe të gjithë njerëzve, do me thanë sot, a i mori bukën në durë të vetat të shajtet në rushme, i qoj sot nga ti, ati, hyuit i gjithë pushteqëm, të fanderoj me lutjen e bekimit e theu, u adhan nxënësve të vetë dhe tha, merrni e hani të gjithë prej këti, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Pashtu pasi u kryedar ka mori edhe këtë kelk të malnushëm, në duar të veta të shajtet në rushme, përsëri të fanderoj me lutje në bekimit, u adhan nxënësve të vetë dhe tha, merrni e pini të gjithë prej këti, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhe se re dhe të amshuar, që do të derdhët për ju e për shumë njerëz për falje të mëkateve, bëni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fes. Maria, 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 Ma
Prandaj, o Zot, ne shëptor të tu por edhe popullëve të shajt, duke përkujtuar mundimet e shajta në gjallin prej të vdekurish dhe në gjitin e lavdishme në qiell të Krishtit, birit tënë dhe Zotit ton, po ja kushtoj mallni satet të lartë prej dhuratave që ti vet na i fale. Flinë e pastër, flinë e shajt, flinë e panjoll, bukën e shajt të jetës pasosur dhe kelkun e shpëtimit të mëshuar. Hidhe shikimin tanë të ambel e plot mëshirë mi këta dhurata, dhe pranoj po ashtu si u denjovët i pranojsh dhuratët e shqiptorit tanë Abelit të drejtë, flinë e Abrahamit atit tonë në fe, dhe ate që ta paraciti Melkizedeku kryepriftit, flinë e shajt kushtim e të panjollë. Për vëtërish për lutëm e ohy e gjithë pushtetëshëm që duhur të engjullit tanë të shajt, ta paracesin këtë flinë alterin tanë qëllorë, në pranin e malni sate hynore, që të gjithë ne pjesmarës të këti ilterit, duke kuptuar me korpin dhe gjakun e shajt të birit tanë, të mushur me shdo bekim qëllor e me shdo hirë. Dhe bjene me ndëzot për shqiptorët e tu dhe shqiptorët e tua, të cilët në aprim në këtë vullosur me shajnë e fesë dhe pushojnë në gjumin e paqës. Po të lutëm i jepo atyre edhe të gjithë atyre që pëshojnë në Krishtin, lupënurin, dritën dhe pacin. Edhe neve shqiptarëve tu më katarë që shpresojmë në mshirën të andët të pak u fi, në bëj vend në shqyqërin e shajtërve të tu apostu dhe martër me Gjonin, Shtjefin, Matin, Banabën dhe me të gjithë shajtët e tu, bëj të gëzojmë fatin e tyre të lumëtur, jo në sajtë meritave tona, por në sajtë mshirë e satët të pak u fi. Në për Krishtin Zotin tonë, të jo hyjë të gjitha gjërët e mira gjithmon i kryon, i shëntrën, u i e pjet, i bekon dhe në ndarë neve. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty i gjithë pushtetëshëm, në bashkim me shpirtin shajt, të qovë shdo në herë e lavdihi, për të gjithë shekuj të shekujve. Të nëzitër nga urdëri shëllbusit dhe si pas mësimit të ti hynërt, marëm gudzim të themi, aty ynë që jenë qjellë, shëjtë nuk jofë të emni jëtë, artë mretnia jote, u bahtë volnesa jote, si në qjellë ashtë të ndhe. Bukën tonë të përdiqme, epna neve sëtë, e njënaj ne fajtë e mkatët tona, si njëm na fajtuar tanë, e mos në lënë më ranër të keqë, po largona prej gjithë keqë. Në lira për lutëm i o Zotë prej gjithat këshijeve dhe përmisin të ndë në je pasin ditë tonë. Nësajt mëshire sate, dhe të lirami për gjithmonë prej mkatit, e do t'jemi të sigur për gjithdo tërbëllimi, duke pritë shpresën e lume, ardhe në shëllbusit tonë, Jezu Krishtit. Ti o Zotë jemret, ti e gjithë pushtetëshëm, ti e lomë të nëmshëm. O Zotë Jezu Krishti, u këthon apostëve të tu, për e lë pasin, për e ja pasin time. Masë shikëm më katët tona për fejë në kishë sate. Jepi asaj si pas vullnetit të në pasë dhe bashkim, të që jetën e mretron në shikuj të shikujve. Amen. Pacha e Zotë e qohë për herë me ju. E me shpirtin nga në. Prej slakë të jep një shenjë pasë një një tjetit. Amen.
Se Krishti qingji hyu qaj që shlyrë më katët e botës, lëmë ata që në thyrë në gostin e ti. O Zotë, unë nuk jam idej që të të hësh polazin tim, për thuj e vetëm një fjalë në shpirti jem të të shërohet.
Falutemi. Vaj falutemi o Zoti gjithë pushtetshëm që sikur se shujtohemi me darkën e përkohshme të birit tënd, pashtu të meritojmë të shijojmë atë të përjetshme në për Krishtin Zotin ton. Amen. Të shullë në gjaj, edhe nësa është shëjtënushmi sakrament që jemi në procesion, atë e ju rini në gjaj, deri që është koha. Parem de celu prestidisti eis, omne delectamentum in se habentem, oremus, Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tue memorem reliquisti, trive quesumus ita nos corpus in sanguinis tu sacra misere venerari, ut redemptione suo fructum in nobis iudit essentiamus, Ibi viset regnat in secula seculorum. Amen.